Bismillah ve salat ve selamu ala Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Një prej cilësive dhe virtyteve të besimtarit është që të mos i shfaq punët e ti të mira, të mos i tregoj ato. Për kundrazi, duhet të imbuloj që ta merë shpërblimin komplet prej Allahut subhanahu wa ta'ala, për vetëm se në rastet të veçanta ku mund të nxit edhe të tjerët për të bërë vepra të mira. Bishr ibn al-Harith, një prej ulemave të mëdhenj, thot: "Mos bëni punë të mira që t'ju përmendin njerëzit, po mbuloni ato, mbuloni pra punët e mira, ashtu siç i mbuloni punët e këqija." Zeinul Abidin, nipi i Aliut radiallahu ta'ala anhu, ka qenë njeri me të vërtet i veçantë. Ka qenë për plot cilësi dhe virtyte të mira. Një prej cilësive dhe virtyteve të tij ka qenë të imbuloj punët e mira. Ka qenë njeri shumë zemërgjër dhe bujar. Ai për çdo natë imbushte thasët me ushqime dhe u ashpërndante fukarave të Medinës. Dhe këtë e bënte vetë pa kërku ndihmë nga fëmijët e tij apo nga shërbëtorët e tij. E bënte vetë dhe këtë nuk e dinte askush. Kur u hetua dhe si e dim ne sot që Zeinul Abidin e paska bërë këtë punë, u kuptua kur ai ndroi jetë, kur ai vdiq. Sepse nga ajo ditë u ndal ajo ndihmë. Dhe kur morën që ta lajnë gjenazën trupin e tij, e panë që shpina e ti unë gjante, i ngjante shpinës së hamallëve, edhe pse ishte një prej zotnive të muslimanve. E lusim Allahu subhanahu wa ta'ala të na bëj prej njerëzve që imbulojmë punët e mira ashtu si që nuk kemi dëshirë që të tjerët të din për mëkatet tona. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.